30 vite pas rrëzimit të diktaturës komuniste, Shqipëria konsiderohet ende si një shtet me probleme të demokracisë. Drejtësia mbetet një nga shqetësimet kryesore, jo vetëm prej perceptimit publik, por edhe në raportet ndërkombëtare. Ish-kryetari i Gjykatës së Lartë, Xhezair Zaganjori, pranoi se pavarësisht reformës, gjyqësori ka ende probleme. Për të rikthyer realitetin shqiptar, në përgjithësi, kur ka transformime të mëdha, ashtu si edhe përpara 30 viteve, apo transformime me natyrë revolucionare, gjithmonë ka një lloj kontradikte, apo një lloj dileme, mes reformave që duhen bërë shpejt, për të përmirësuar situatën që trashëgohet nga e kaluara, ashtu siç ishte edhe Shqipëria në atë kohë, se konstitucionalizmi, si doktrinë politike dhe si vlerë e shtetit demokratik, kërkon që ndryshimet të bëhen hapasapi, të bëhen me kushtetut. Politologu i njohur Afrim Krasniqi tha se në këto 3 dekada, ritmi i zhvillimit ka qenë i ulët. Ne më shumë përjeremi përpara se si vendet e tjera kanë kaluar këtë periudhë, kush ka qenë sfidat kryesore të reformave, bilancit dhe arritjet dhe mësimin që kanë nxjerrë vendet e tjera. Në këtë 30 vjetor të bëjmë një ndërthurje të gjitha këtyre tematikave për të pasur një pasqyrë më të plotë të zhvillimit transicionit dhe të mësimeve që kanë nxjerrë Shqipëria nga ato. Drejtuesi i Konrad Adenauer, megjithatë, ka vendosur një peshore sa i përket reformave të realizuara dhe asaj çfarë duhet bërë më shumë. Është një kënaqësi e madhe. Shqipëria në 30 vite ka bërë shumë gjëra dhe ka patur shumë ndryshime.